Pazari vjetër i Korçës është vlerësuar ndërkombëtarisht nga The Bay Awards Bilbao si një nga projektet që po ridimensionojnë jetën urbane në shekullin e 21. Ky vlerësim konfirmon ndikimin e modelit BID dhe suksesin e TID Korça, një shembull frymëzues i bashkëpunimit mes komunitetit, sipërmarrjes dhe institucioneve. The Bay Awards Bilbao është një çmim për një projekt që na aplikuam në vitin 2024. Kur unë si administratore shoqatës TID Korça mblodha gjithë informacionin e kërkuar për të marrë pjesë në ky projekt. Ky projekt përshinte se si një zonë, si pazari vjetër Korçë, me vlera kulturore, historike të trashëguara tashmë, prej shekullit të 17 shndrohet në një qendër turizmi që tashmë njihet në gjithë Shqipërinë, por dhe në një atrakcion turistik për qytetin, duke u bërë një nga destinacionet ku të gjithë turistët do bëjnë stopin e parë kur vinë në Korçë. Sipas administratores së zonës TID, fal mbështetjes së Fondacionit Shqiptaro-Amerikan për Zhvillim dhe punës së përkushtuar të Bashkisë Korçë, trashëgimia jon kulturore është kthyer në burim gjallërie ekonomike, identiteti qytetar dhe qëndrueshmërie, çka e bën Korçën një shembull për mënyrën se si një qytet mund të zhvillohet, duke ruajtur shpirtin e traditës dhe duke ndërtuar me vizion për të ardhmen.